Gjatë periudhës janar-dhjetor 2023, në portin e Durrësit janë përpunuar 155 anije me kontenier, të cilat kanë transportuar mbi 184 njësi TU me mallra të ndryshëm. Referuar të dhënave statistikore të Autoritetit Portual të Durrësit, volumet e përpunimit të njësive kontenerike për vitin 2023 kanë shënuar një rritje të konsiderueshme në masën 38% në raport krasimor me vitin paraardhës. Të njëjtat burime saktësojnë se gjatë vitit që lan pas, në terminalin e kontejnerëve, anijet kanë sjell 92.100 TU, ndërsa 91.917 njësi janë nisur për eksport drejt porteve të huaja, duke shënuar kështu një rritje prej 51.52 njësi më shumë se për periudhën janar-dhjetor 2022. Si pas shifrave analitike të APD për periudhën progresive 2019-2023, sektori i kontenierëve ka njohur një rritje mesatare me 7%, ndërkohë që përgjatë të njëjtës periudhë janë përpunuar në total 8.706.998 tonë mallra me kontenier. Kjo rritje konsistente e volumit të përpunimit në kryeqendrën portuale të vendit konfirmon edhe njëherë vizioni strategjik të portit të Durrësit, i cili synon të rrisë ndjeshëm hapësira dhe kapacitetet e përpunimit të mallrave, duke sjell një ndryshim thelbësor në modelin e logjistikës dhe tregtisë tregtare, por dhe në gravitetin që infrastruktura portuale ka në ekonominë kombëtare dhe atë rajonale.